Mirë se dashur rikthyem në studio sepse erdhi edhe koha e çajit. Unë e di që tashmë pronë të panë është bërë pjesë e familjes suaj, e di që e shikoni më shumë kënaqësi, jo vetëm në Kosovë, por po ndiqet edhe në Maqedoni dhe gjithashtu në të gjitha rrjetet sociale ku tashmë publikohet edhe çdo edicion edhe në YouTube. E unë e di që secili për jush e ka atë aktorin e vetë preferuar dhe ne e kemi bërë si traditë që çdo ditë kur realizohet prova me të panë, ne të kemi nga një tëftuar të prallës në studion tonë. Kurse sot kemi përzgjedhur një aktore të këndshme, një aktore që e ka një rol shumë simpatik, ajo është Shaci Jon, po këtë rast nuk është Shaci, këtë rast është dhe Valira Haxhia i Zeneli. Mirë se erdhe. Mirë se gjitha. Se unë të fol shumë ti metem. Po, me shumë shumë të prit me pijë qajnë, se shumë po mpije. Pije qajnë, se unë e di që... Faleminderit edhe për te, se unë e di veç sa i përfundu të gjirimet e prallës. Faleminderit për te që pranove më ardhë direkt për i gjirimeve më ardhë në emision, se e di sa është lëthshme. Jo pse lodhësh fizikisht, por lodhësh psikikisht shumë. Po, ju kërkoj falje edhe për paraqitjen tëm, se po kuptohet domethënë që veç e cik edhe ti prej xhirimeve. Lodhja është pjesë e punës çdo herë, po gjithë e ka dhe knatësin e vetë. Qa ta është relaksona me një qaj edhe knasë. Edhe knasë. Valire, të regoma... Valire, i namësu të thirë shatë shatë. Shatë, qashtu një. Edhe për mdoke e që dishme të thë Valire. Të drejtu në amë të shumë zërtare. Për mdoke shumë zërtare, se në aktor të prallës nuk i thirim në emër asnjë, po i thirim me emrin e aktorve që janë këtu me emrin e personajëve. Të regom, që sa ke fillu më marrë me aktrim, po du me të këthuj kreti më rapa, kur ke marrë u shkollën e mesme, pse vendosë më marrë me aktrim, edhe të regoma një biografi të anët shkurt, po të lezeshme, histori. Po, histori. Biografi e më shumë shkurt. Se unë e di që nuk, jo, dhe shumë shkurt, po të regona. Fas t'i bikë shto. Se unë e di që nuk pritan me folë, me folë të bara kamerave. Lëmë folë i vetë, që ka pje një qaj të tërkon. Okej, unë e kom përfundu shkollën e mesme të aktrimit në PEI, shkolla Odetse Paskali. Ma ndej ko marrë me studime në Prishtinë në vitin 2007. Vitin 2012 kom diplomu në Universitetin e Prishtinës, në aktrem për kuptohet. Dhe me thonë, dëshira o konë diçka që më ka përcjell shumë ma ka here, edhe pse është pak si klishe kjo gjithë, kush vjen, kush jep intervistat gjithë. Dhe ondër kom po qysh fëmijë edhe tash po mirë na me qitë punë. A më për një me o konë diçka që më ka tërhek gjithë, më ka pëlqy... Po, se po na bën dije që jem profesor. Po, jam çështë që më ka pëlqy gjithë domethënë aktrimi. Mbrenda në veten time kom di një far stimë ta sqigosh në ndjenjë që të vjen që ti duhesh më bëj që të sand edhe unë vazhdoj më bëj. Edhe tash jemi kyç domethënë këtu në prall me Topan, kemi fillu që një muaj e 2 ose 3 javë. Angazhimi është duhet baje ge punë me bo, se nuk është letë me bo ato që ka na për bojnë, pavarësisht se a i do këtë dikuj na mirë, a i do këtë keqa, a qysh i do këtë na, po përpjekim me me bo diqka të mirë. E mira është që shikushmeria ka ardhë gradualisht edhe poshtohet shumë e madhe, po pëlqenë karakterat edhe po mundohemi gjatë gjithë kohës me gjithë karakterat përshtachme, në njërë që se cili prej qytetarve me gjithë diqka që e kam të në shpe me gjithë të personajë tonë. Unë e kom vendosë për shambull me bo Shacin, se në familjen temë, na imi një familje shumë e madhe, edhe aty gjatë verës bohëm një 50 Shaci, që si. Edhe jo për mi ofendu, ata isha dhasë më preken, se ka njëherë në qëmë pare, kur për mbes keqë kështo, amo jëmë frimzu që aty ma shumë, përshkak që edhe ata me pasë një mundësi me pa dhe ata vetën këtu, qysh doken ata, qysh na i shohim. Ka një anë edhe egzageroj me do skena, me do skeqem për më mundu me konë atraktiv për publikon, po në përgjithsi dhe me thonë, bazohem, unë jëmë bazohem për personajin të emë, jëmë bazohem të këta Shaci që vinë të unë gjithë. Vetë nuk keni jetu diku jashtë? Jo, asë njëherë. Asë njëherë, dhe me thonë, gjermanishten fjallë që i fletë shumë të pastërta edhe ne kemi qenë dyshim në fillim që ajo në fjallë ta mama, po veç
Mi-a fut așa trăci și doamna. Ia s-a cum fut, ce de trești. Jo, gjermanisht... Me folë dhe me dialekte dhe me folë. Po, në nuk jetu asë një në Gjermani, nuk jem konë kur jashtë Shqipëris edhe Macedonis, dhe me thonë për shkak se s'kemi viza, si të ilegjinojnë, nësë po ne e fin viza njëve. Po, unë e kom su gjuhën Gjermane, dhe me thonë, kur kom qenë në shkollë të mesme, o kon një kurs që u jep me një televizion Gjermanis, gjysore në ditë ka pas, edhe interesim kom pas me mësu gjuhën Gjermanës e më pëlqen, edhe tani aty e kom përcjell qatë kursin edhe kom su. Komunikaj me shacit kur vinë këto Gjermanisht, se është një gjuhë që nuk është që flitet shumë, përveç verës. Që e folin kur vin, kështu që dimnit ka njëherë munga në harroj edhe tash për shmizoj rast në aty këtu me fol ka pak gjermanisht. Në qëfë se nuk ishe bo aktore, qka cili profesion tjetër të kishë pëlqy? Unë e kam pasion muziken, nuk e di kështu, e kam atë dyshimin vete që hiç nuk di vre me kënu hiç, a më knasna me muziken. Do me thonë, muzika është diçka që mu më pëlqen jashtë zakoni shumë, momentin kërë në hisht nuk jam disponim, dhe me thonë, muzika është aja që mu më ndrejsh disponimin shumë. Ndikon psikikisht tepër muzika, ndikoj shumë, e pëlqej tepër, edhe ndoshta me mikseta të qyftu e ndrejt zonin isha marë muzikë. A kështu s'kom godzem. Jetoni në Prishtinë edhe po. Prej Ardhjen e keni prej PS. As bashkë prej pejes. As bashkë prej pejes. Shumë lërgë jam unë. Ka jam orë të më nuk e di. Unë jam e prej ardhe prej Rogovës. A prej Rogovës, Lako? Po, Lako, lërë, atje jam unë. Dhe me thonë jam e prej ardhe prej Rogovës. Po, kemi jetojnë pej që ofër 50 vjetë. Ma ndej ko marë me në Prishtinë me studime. Ta është edhe jam artu këtu. E ti që është asë produkt në apo? Të marrë pesa, do të nalë e pak, se ka qenë shumë e që diqme muhabeti kur une këm folë me Valiren edhe më thëtë që kokon burrin. Po. Edhe dhe me thonë, ti je bashkë me burrin tënë ku luni të ditë në provë po, të banë. Edhe unë ju metë edhe këmë thonë, a ti e martu ma? Po, ne. Për që di? Edhe nuk këmë besu që e martu ma. Krejtë së besu në qështu. Si qiftë, me sa ju këmë po unë, jeni një qiftë shumë i përshtatëshëm, shumë të kuptushëm me zveti. Po. Ma te për keni raportet si shok, puna është punë. S'keni gjelozime, zveti, aspak. Jo, puna është punë. Tregom si u takut. Jemi taku në Universitetin e Prishtinës, aty dhe me thonë që shka ka ndryshu për jetën tem, jemi taku aty edhe është dashnia, është një diçka shumë e ndishme, që ti lidhesh me dikon edhe na falë zotit e kemi edhe profesionin e njëjtë, ka njëherë është fatkecisht, ka njëherë fatmirësisht, po unë e vlerësoj, është fatkecisht se ka njëherë dyqysh ku shkojnë në prova vetë, a më thijë në telefona, o vënove bre pak të qysh? A din, kur jemi lërgë, kemi pak atë raportin kështo, pëse o vënove, e din që zgjatin provat, për shembul, ka pengesa, ka ndërprejen provat, shtyhen për ma vonë, gjithë shka ndodhë. Po, kur jemi bashk, momentin që jemi të punu bashk, si ta shkëtu në këtë projektin që jemi bashk, dhe me thonë, e pas këtë vrejtë edhe ju që puna është punë. Na jemi të punu, o në ma shumë e kom për partner në skenë shpetimin edhe aktor tjerë, se sa burin. Edhe ma me qef luj me dikon tjetër, se me burin, se tani me më qyna e hashtram, thonë e desë. E kom pa që nuk e kini pas më duke tas një pik bashk? Kemi pas një 2 ose 3 herë krejt. Po në rëndë shacit nuk e qenë? Jo, po herë, javën e kalu me kemi pas një pik bashkë, dhe me thonë e këzonit rënda filja edhe shacit, javën e kalu me kemi pas, po që atë e kona jo pika që kemi bo bashkë, edhe diqysh ashtë e vëjkorë mos vime ti. Po më gushtan diqysh. Po të më gushtan. Po më janë kecë fitina me lujtë. Po anjë dhe se po të shpinë, po asë duhet. Smojsh a me po me të rënda filen, smojsh a po të kaldoj, aj nuk e den që të publike për bëj. E qysh nuk më shumë pojë, kur dele e në skend, kur është pa ty mune. Po, ashtë në pengoj, a qatë në pengoj, këtë shqyra, kësa e prapo dele më të rënda file. Haj gare. Tregëm që sa ku jeni të martume, dhe qysh vendoset më martume? Na jemi që 3 vite të martume, kemi vendos
me ta tregu historinë është diçka shumë, nuk di me ta shpjegu, e ka ndodhur ndonjëherë dikujt më parë. Tregu na historinë se ka në mësim ju, po në prall edhe nuk doj me ditë ajo. Çishë na martu? Jo, ajo që doj me ditë është që doj me ditë diçka më tepër për juve se sa për prallës edhe për rolin po, ju që e keni në skenë. Na jemi martu, do me thonë dasëm s'kena bu fillimisht. I na martu me një mënyrë shumë interesante. Kon nata e vitit 3, edhe e kom ftu, familja me kam ftu besartin të une, për vitin e ri. Nesër men kena ardhë për Prishtinë bashkë, mandej edhe të bo muhabet, a martohem, martohem. S'kishim qef as njoni me bo dasëm. E kemi bo fejesën, do me thonë, ato ceremonit me familjare krejt, adetet, që shënë tradicionalet, po. Mandej, për dasëm kemi vendosë mësë me bo. Edhe po martohem, po martohem. Edhe e merë besit telefonin, edhe ishim të shku të hala e besit, një taku, edhe thirë, po bindem telefon, thët, na kena vendosë, mu martu pa dasëm. Ai, okej, okay, është vendimi të dëve, po, po, na, kena vendosë që ashtë të spodojnë dasëm asë kur gjë heshë. Mm-hmm. Për hajrë, tha, që to, tha, pja, o, bëj, për hajrë, nesrit, kanon, familia jam të one, dhe me thonë, e kemi shtru dreken, edhe aja, dhe me thonë, është bo kështu, që duhet njëftu familjen e sene vene, mu zyrtarizu ajo punë, po, o konë një qka shumë special për mu. Mm-hmm. Ma special se me vesh velen. Mm-hmm. Që ajo, konë diçka shumë e rëndësishme. A të kam vetë marak se kjo vetë jo, vilën? Nuk më kam vetë marak, se edhe me vetë marak, dalje bëj një foto me një vilë, e marë për një ditë edhe regulona dhe bëj. Po, une cilësoj martesën, diçka, ajo buhet aheng, është për qef, e bon për gëzim, edhe une nuk e kom patë arsyshme në qato momente, dhe me thonë para 3 vjetë, me bo një shpenzim të për të madhë, kur na ma mirë o konë që ato pare mi shfridzu për diçka tjetër për të ardhme në tonë. Mm-hmm. Se martesën dasme në bënë edhe mas 20 vjetë e mundesh me bo bashkë me fmi. Me fmi. Sa da është të po i dhënohën, se së në thërë në vizneme. Po, zlju shumë i dhemi, e mi bo dasme me fmi. Edhe e veçantë ka dhënë, edhe mundesh me bo në nëse tjetë marak në e hëni. Mm-hmm. Për para se me u kyqë në prallë në të panë, me qëka e marë? Në tonë, keni realizu në një projekt tjetër, keni qenë pjesë një... Po, kjo puna jonë është, me muj, me dit, më varet se në qëfar projekte kyqesh. Më thome njerë mas diplomimit, me shfaqin që kom diplomu, kemi qenë në teatrin kombëtar një vjetë në repertor teatrit, ato e kemi jep shfaqin vazhdimisht, mandej jemi kyqë të shfaqit e studentav që i kanë për provime studentat e regjisë teatrit, edhe që kjo, dhe me thonë, okon puna. Mm-hmm. E tash, jemi të punu këto. Mm-hmm. Sa zgjatë si e keni gjithë veten këto, pasi që nuk jenë, është sezona e parë, edicion, po, dhe më thonë me shpëtimin, ku e dinë që prolla ka funksionu me Valonin, po, me Valamala, prolla në Topan, është ma ndryshe, jenë aktorët, po thuaj se 80% po, të rritë, vjetërit janë shumë pak edhe, e që shpe gjeni vetën, ju me zvete aktor, të me tritë me vjetërit? Me tritë, qka janë tritë, dhe me thonë, na vetëm imi konë njoftumë, se imi njoftë në fakultet me provime, me shfaqe, po me ata zdiskutohet që kemi pasë edhe një raport shumë të mirë edhe para projektit prallë, se me shumicën për e ty ne kemi punu edhe projektit tjera. Po sa i bërket aktorëve të vjetër, edhe ajo është raporti shumë i mirë. Do me thonë, ekipa funksionon të për mirë, ndoshta edhe, menagjimi i projektit është të shku shumë mirë, edhe që aja nuk përna len me bu vërca në për rrugë. Mm-hmm. Shtu që shkojmë prova është dhe ditë, takohemi, diskutojmë, dëgjojmë në telefon pa qare, kështu e kemi gjdo natë, do me thonë kontaktojmë se cili me zveti, kemi edhe një shëshni, një raport mirë, nëse mu është të më dash me dale para në skinë se qashtu, mu ka bo një farë bune, krejt më ledhen edhe, po, adin të regullojnë krejt, skena është e jotja, veç për ty kena me bo, që ka dush, e që aja është dhe me thonë, frima është te për e mirë, që ja kena fillu me punu, shpresoj shumë edhe që ka me vazhdu me qëtë frim, mm-hmm. Ja me knashtë me ekipë, në zakonisht në ekipë ndina mirë, gjithë, po mendej se s'kam kështu
raporte me kriju aty tash kush jam unë kush je ti, se aktori jam krejt. Është një punë që shihet edhe se vlerësohet prej publikut, edhe i mbetet publikut me vlerësu. Na duhet me bë punën tonë. Tregom sa është e vështirë. Se e kemi përmend edhe me aktorë tjerë që kom pas në Zafirën Qaj, e kemi përmend që tekstet i shkruani vetë, duhet me mënu gjithë javës për një historie, me imagjinu, me... Dhe më thonë, sa ju vinë kus, a ju revozoni, nuk ju përqen tekst i shkruani komplet e gjuni, e bëni tjetrin. Po, ajo është... Ti e ke përjetuat periudhën, kështu që e din edhe ti pak a shumë, po t'ja shpjegojmë publikut. Unë e mira ka qenë që unë nuk e kam shkruar asnjëherë tekstin. Kur s'e ke shkruar? Se nuk po ardhmë jo. E më shkruan një tekst vetë se lokom më të marr. Jo, nuk kam. Edhe që ne tash ajëm varet edhe më shumë prej karakterëve të cilat na i luajmë. Domethënë karakterin që ti e ke, ajëm varet se sa vështirësi ti jap ty ose sa lehtësim ke ti për më shkruaj tekstin, për më gjinë situata edhe krejt. Për shembull karakteri i Shacit është karakter që unë e njoh shumë mirë, edhe hiç mos më pas tekst, që tash më ngjujt ta gjeni situatë. Megjithatë na bëjmë provat, i koordinojmë lojën e krejt ato, po ndryshe është me mësuesen. Mësusja është ajo pak ma strikte, donë ma kujdes qysh mjë qas, ajo dvynë teksti gjithë qysh me pas të aman. E është pak e fështirë se e ki qdo javë, ka njëherë ndodhë që shty e gjirimi për një dit, ose një dit ma heret e ki gjirimin për shka ka një milion arsye që ndodhë, një teknika, aktort, një këngëtar, një diçka, një asin, një kse. Edhe dhe me thonë të shmekon gjithë ko një mobilizum. Momentin që ti mobilizuash, mandej i kalon ato. Si janë sende që kalon, është e vështirë, për çdo javë se dush me pas një frymëzim shumë të madh për me gjithë çdo javë, ama kalohen krejt. Tash më kujtu mua edhe roli mësuse, se lam ona është në roli mësuse. Pse është faji jëtë që nuk e ki aktivizu? Jo, e kom jo, ka shkum pëshem, mësusja, ja. është faji jëtë. Ka shkum me një seminar, mësusja këthe jetë jo. Aja që ka përshmi kjo është fiksi i gjuhës Shqipërisë. Shqipërisë. Edhe, dhe me thonë, dialekti atënve, i kanë disa fjallë karakteristike që duhesh me majtë në menë, ose duhesh me këqyrë shumë, me lezu shumë, me nejtu këqyrë e moderator të aty hit, apo nuk e një prekaj e frumëzu. Kështu, shosja me ngusht është e Shkodrës. Edhe na jemi shosja që 11 vjetë, ofër 12 vjetë, edhe jom rritë me gjuhën e saj, kështu që nuk e kom pas problem as ato me bo mësusen, se kom gjetë frimzimin të ajo, veç që ndalësha dhe me ndojësha, pre, që shë thotë bre si të fjallë që të që mu mdoket shumë ndryshe dhe interesante dhe mirë dhe, për shembull fjallë a mësus të rapaco. Ajo i që shma ka spjegu më shumë që jam, ajo i vike mësë mundo te, por mësë qëtë vetën si kletë. Edhe kërë ma ka bo, për hire në parë, mësë strapaca, thash që e të thonë, braj të fullë shqip. Po dhe po, mësë strapaca. Thash, përkthema zemra, e si më të të marrë me shkë që. Në ato fillime, pas në fillim, pas në pojë shumë për këtu i shqip. Me gjitha ta, edhe që e përmende luftën, edhe gjatë luftës kemi jetu, dhe më thonë kemi shku në Shkoder, edhe atje kemi ndajnë një tre mujë, kështu që ndiman, gjithë shka njetë ndiman. Sidomos për profesionin tonë, unë mendoj që një aktor për me qenë një sukses shumë duhet me qenë edhe shumë i lexueshëm, me njoftë krejt fushat, se sa dhe luni Shaci, e luni njësën e luni doktoresh, do me thonë informata dush me pas shumë si aktor. Cilin e luni ma me qenë? Dyjat besëm. Besëm që i lujt dyjat ma me... Kështu i kam për zemër dyjat, se në momenti që së ndina mirë, unë nuk e bëj. Qaja është do me thonë, përparësia jam që me kondi qka që unë nuk ndina mirë, nuk e bëjt. Po ato janë role që janë i kom kriju edhe tani du shumë. Unë personalisht për vete në komedin nuk kom as pak dëshirë me lujt. Pse? Nuk e di pse, unë ma tepi kom qef në ato që kaj, mbajtoj, asi roli... Inosente. Inosente. asi kajt ala turqesht. Edhe ato janë role të mira, janë role të fuqishme.
Nuk e di, se cila e ka peshën e vet, unë s'kam mendu që kam u marrë ndoshta me komedin shumë. Sa kom qenë studente aktrimit, se njëri mendon gjithçka shumë çka dhe në fund përfundon dikun tjetër, sa është stili jetës ajo, është diçka që natyra e krijon, edhe ti të shmu përbol në ato që ka të vjen. Po, se di që po thu ti të pëlqen, edhe mund pëlqen edhe ka njëherë më ngon. Kam qef ka njëherë me pas role pak ma ndryshe, ma me pesh, që lypin ma te për kushtim, që lypin me ndim shumë të fail. Kam qef ka njëherë me mundu vetëm. Kush është idol diot? Ka shumë. Për janisim njëherë prej aktorve. Po me ndonë vendora, tjashtit, ha. Vendore dhe tjashtit, kime zgjedh. Prej aktorve, vendor tjashtit, prej sportistave, vendor tjashtit, prej këngëtarve, vendore dhe tjashtit. Ku, shumë. Të rejki. Tri se kom di që kime mpjit ka që shtje. A që kajtë më sajtë shpak? Okej, okay. Kosova ka aktor shumë të mirë. Ka aktor shumë të mirë. Se cili është i veçantë dhe i mirë në stilin e vetë, në mënyrën e vetë. Për shembull, unë kur kam biseda me njerëz publik që janë, piquj publik, ata për shembull nuk e din që na bojna, nuk e din çfarë role bojmë në teatr ose në film. Ata shohin vetëm serialet edhe emisione shows, qysh është edhe prallë me të panë, edhe njerëzit gjykojnë vetëm prej asojna. Po, na që i shohim për shembull edhe në teatr, edhe në film, kemi një bindje tjetër që ti s'mundesh mi andru njerët. Unë i thamë që kjo aktor mu më belqen shumë, dhëtë, ja, më është fa, s'pë deshet e, që kjo është i mirë, po që kjo, e da në publiko, pa di halë. Aktor ka shumë të mirë, që shpo më do këtë si mi da, si mi vra, bre, gjëna, s'më i mi da që ta të Kosovës, kejtën të mirë. Ka është Luan Joha, është Astrid Kabashi, është Ilire Vinca, ka shumë aktor. Enver Petrov, si ka, po thëmë, është si mi da, si mi evra. Pilojmë të, hajde tujt po shkojmë. Tujt, që ka shumë pëlqen, bre. Pre të mendoj, se s'kam në një kështë diqka që më pëlqen. E shtë në keqër, më pëlqen me më një guri që ta është pranohet për të kalëzaj. Pranohet për to se një me është i mirë. E shtoni është i mirë. S'kam që më të mirë. Konflikti këtu të na është. Unë e shtonë, së më lenë me këshyrë, dhe kur një, dhe vizë vetë, kur jam që ke këshyrë. Po të më që më s'kam të? Ja, tash, s'kam që më mërshiti, s'kam që më bo. Për shtoni, bëlla, dhe unë, qaq, jam e fiksune, mas ashtoni, sa që këtë DVD-at e ti i kom bleje, dhe nuk lodhë ma kur të këshyrë filmat e ati. Ashtë edhe i pashëm, dhe s'kem që më bo. Edhe që të shkajt i pashëm, dhe me fem, në shumë. Po, bre, gjatë, që te këngëtartë? Këngëtartë, unë thashë që du muzikën shumë. Këngëtartë që më pëlqejnë mas shumë ti përmendej që jënë këngëtarë. Këngëtarë me kuptimin e plot fjallës se thashë unë e mëj me bo... Artisti kompletu. Po, mëj me bo një këngë edhe me ndrejq aty 8 muj. Të ndrejq aty zonë, pus... Për mu është këngëtare shumë e mirë. Shumë që unë e vlerësoj edhe e për cili punën e soj është Rona Nishlio. Është dhe më thonë këngëtarja që mu mas shumë t'im lënë mbresa, është krenaria e Kosovës. Për momentin, aja është numër një për mu. Më pëlqen njerë zakoni shumë edhe të në kohën e këqyris, qëfar dhe levizjet sajna unë e për cili. Mu më ka pëlqyri Rona Nishlio edhe për faktin që është e vetë mja këngëtare, cilën e kom pa të arë me pa shfaqe. Qa jam ka bo edhe mas shumë të i përshtypi dhe me thënë është artiste e kompletume, nuk miret vetë me muziken edhe, po për cilë artin për gjithësi. Për ato ndështë edhe më ka bo që unë me pëlqy shumë. E veqaj shumë. Për sport, kur përmena sportin, duke që i e për cilë dhe sportin. Ku, që më ka bo që i burë, jam këtë në ka ndryshu. Unë e kom urejt futbolin, ta ceki këta sa shumë e nëndësi, e kom urejt futbolin, po unë jetoj vetë që me burin, edhe më ndej dishysh në fillim si obligim e kesha me këshyrë, ta shë për cilë i kampionatët e lojt që janë me rëndësi, jam tifuzë e Barcelonës. Edhe pse ka hopë. Gjëna.
Lejtari mai mirë në botë është Messi. Messi, që. Kapë një realista. Kam që mjë bo. Se aj kolega jam Albani të në konë shtyjet me se Messi. A më, a fitaj real, e fitaj, atë kam thonë. O në hitë së dërëzoni. Në më dërëzohesh. Messi edhe Gjerdan Shaqiri është. Gjerdan Shaqiri. Legendë është ajë. Të regomë masi për mene që jena edhe në minutat e fundit. U, sa shpejt. Edhe 3 minuta e kemi, edhe kemi nejë 30 minuta. Më zbën ajë gara? Jo, bezbesë e kërë. Shiko orën, 17:27. Po, 27, ka që të regomë si nuse, si gru, si bashkëshorte. Aje... O në që ditë reshtë, edhe pëse njerëzit nuk besojnë që unë jam martu mas... Si pika e parë, si më, a e martu me jetë, ja, wow, se s'po dokesh. A do të me të shkru në balë, se e martu ma që ka nuk e di. Po, qëre, tash është ajo përgjithsia e grus ndaj burët të unë ekziston edhe shumë e madhe. Do me thonë, unë e pregaditi ushqim, e pastrej shpinë, bëj hizmet. Mirë, mirë, ti ka fjallë. Vesh i dimia, të adetet, ku shkajt e halat e burit e kështu. Të fjallë kina mi avit burit, po, kur ta kemi. Po, vete, kejta, ti dirin të levon kejta të atë burit. Jo, jo, ti kina mi pas. E, okej. Po, eshe një rezultatin, burit e më shqikas. Të me dhonë, aj. Ti e pregatit mirë? Unë e pregatit e dhe specialitet e kështu, këto të reja tash, që kanë hinë të rente na, edhe tradicionalet i dushëm, dhe me thonë pregaditje që spite, që s'fli, pasol, gjëveq, edhe këto specialitet e fruti di mare, finci dhe la finci, që janë këto se, këto e asamra që o dishë recetën e majnë me në këti, po që kjo është rëzës, e dushëm, kuzhinën e vlerësoj shumë edhe, nuk pritoj kurrë me pregadit, është diçka që e kom pasion tretë me i me qujtë, që 24 orë me detë, kuzhin nuk më bëhet bajat kurrë. Nuk pritoj heq. Lëmë si ti. Që ditë reshë. Nuk do në. Unë asë do me fa. Ta bine dhe të një pitët kalëzaj. Nuk jo, falit. A jo, ahe, dhe këtë qa hante, qa vetë përru. Që se përru të një mare, që se. Në peshtë, unë e peshtë nuk jo, po i pregatiti, edhe peshtë. Asë në peshtë nuk jo, vishme pas ma shru të updatit, fa të lamare, fa të një shka. Edhe pse jam peshtë në horoskop, nuk i hisë si du peshtë. Asë fruta dhe detit, hisë si du. Mos na... Kështu që do me thonë kjo është në përgjithsi një biografi ose një intervist e jamja që seriozisht për ndinja shumë shlirë harova që ka kamera dhe që përshkanora thash hajti në të nëzë ti u kry tregam që shumë i be shumë mirë, ti e për mirë dhe që ki qojmë ka relaksu shumë bash, kom pas nevoj me pushu, me pi një qaj dhe me bo më habet, ti ta shpedin që në snallë në akorë, kur të hazë, kur ti në nallët goja. Valire, falimderit shumë që pranove dhe njëhe me qenë mësafire, duke pas parasysh edhe një pecekja angazhimin që e patet në ditën e sotme, ku juve ju vynë mu relaksu me njëherë pas gjirimeve ku ti erdhe edhe në emision direkt prej gjirimit. Me shumë knatësi, Sasa, unë për një me o relaksova, për një me o knatësja, për një me pushova, dhe qëtash, jem shumë okej, okay. Sasha i gjira edhe një herë në si dëllë. Okej, okay. Qështu përsh? jo, ka shumë shumë dhe një për një. Jo, kështu për mena, i gjira e atje. Mbrallë, po. Ruje vetën se të vinë për jo. Ja, po shkoj, po gjira e atje. Jo, bere. Okej, hajtë si përri. Mi që dashur ka shkisht edhe intervista jonë për ditën e sotme, unë do ju lënë në shëqërit rjedhës programore të 4 orit për ditën e sotme, e nga unë do t'ju uroj një vikend të këndshëm, do t'ju lënë në shoqërinë e Hyrmetit.